Përshëndetje shikues të nderuar, ja sërish po paraqitemi me një edicion të ri të podcastit Fol në televizionin Festa. Ju përshëndesim gjithandej ku na përcjellni si në Kumanovë, Kërçovë dhe në gjithë diasporën. Sot të kam një, mesi, një mysafir special, një kampion, një legjendë të një sporti mjaft fisnik, një çiklist Pra tash veç e dini bëhet fjalë pra për Izaim Baj, Bajramin. Izair, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe ju përshëndes edhe gjithë shikuesit i përshëndes. Izaimi të gjithë e dini është kampion i shumëfishtë. Para emisionit e pyeta sa herë ke qenë kampion shtetëror, tha nuk e di. Tha aq shumë tha sa që nuk i mbaj mend. Me siguri do të na i rrëfej këtë edhe një herë. Mirëpo bëhet fjalë për një person me karakter të fortë që gjithmonë i ka dashur sfidat dhe në të gjitha ka dalur fitues. Ka marrë pjesë edhe në gara të ndryshme, jo vetëm në Maqedoni, gara të ndryshme ndërkombëtare, diku mbi 60 ditë në 11 gara. Zem, para teje qëndron një jetë tash në pushim. Mirëpo, këtij pushimi ka parapri një një jetë mjaft turbulente, mjaft dinamike, vazhdimisht ke qenë në rrugë të ndryshme, si në Maqedoni, por në Kosovë, Shqipëri, Bosnjë, Serbi e gjithandej ku ka patur gara. Aj kthemi në fillim, kur ke fillu me çiklizëm? Unë kam fillu prej 73-shit, erdha në zanat qytet, rrobaqepës. Edhe e bleva një bicikletë në 71-shin, thjesht dur drejt. Ti je nga Sllupçani apo? Nga Sllupçani, komuna e Lipkovës. Po. Nga Sllupçani, edhe kur kam ardhur në Kumanovë, një bicikletë i shkon te kozhara aty, një, një rom. Mm. Tërkaçki. E pi thom, a pi ndrojmë, edhe A në be tha pi ndrojmë se jemi ka i mirë i ri ati ma i vetër, amo me shpejtësi për mas me kejt. Sa duhet me pagujt? Jo, be tha, kur gjanë s'dush, të mere, mas e ki i qefti këtë, sa i ka i mira jemi. E mora, mas tre ditëve më prish. A më para asaj, jo, jo, s'ka të qenë, s'ka qenë lehtë me ble bicikël në atë kohë, apo? A, jo, 71 e kam ble. Po, ashtu. Para asaj, po. para asaj, unë pe kallzoj drejt. drejt po. Me babën tem kam flet me një sobë me nënën teme, se ma i vogli vlla jam kanë pi katreve, edhe që po thom drejt. Ka pak në mëngjes i vesh na ka pak pare babës tem, pi xhepi ai. I ka marr, i ka marr po. e i mbledha 700 banka. Po. Po. Edhe një kushire e kam pas në gjimnaz, ja dhash, thash blema një bicikël. Ishte bicikël sportive? Jo, jo, kështu drejt Për me ardhë në zanat, ashtu. Kumanovë, se po. s'e kam pas për po, çiklist, s'kam ditë po. çiklist. E si e mora biciklën shka e mora të garave, m'u prish me një që mbrapa. Edhe kam shku te ai, te ai Romi, pi thom, abe, neq më se s'po mirë, e i tha, unë s'dija më shko te trenjeri, po në në Ai mësoi ku me shku te trajneri, unë s'e kam ditë trajnerin klubin, s'e kam ditë hiç. Si ideja se ke pas për mu jo, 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 hiç për çiklist kam ditë se ka. Po. Unë biciklën drejt te Gjigji tha, në Gjigj në Portenicë punon trajneri. Kur kam shku mirë dita, mirë dita, më fal thash, a ka mundësi që këtë bicikël më ndreq? Filan se shpejt se shpejtësitë s'po më rrojnë. E nxjerrin një shlaf cigar pi në sobën e vet, dolën për jashtë, krak krak e ndreqi. Tha sa duhet me pagujt, jo be s'duhesh kurgjo. Thash a muj unë me bo çiklist? O, tha, jo, be, tha, shumë zor â ki sport. Duhesh me shku në Pallangë, duhesh në Kratovë, të zenë shivi. A unë be thash ta provoj? Çfarë moshe ke qenë atëherë? Po klasën tetë, bitisa 15 vjeç. 15 vjeç. Edhe ta provoj. Edhe ajde tha dillën, kemi shku dillën e para stërvitje a kon një 10 çiklistë Kumanovës janë kanë. Këtë Maqedon veç në shqiptar. Edhe imi na tha me shku deri në Grushinë. Kësete, në parën stërvitje ka, ka çerkest. Mu çudit kur kemi mrri ato në Koshtakit, për Grushinë asfalt a kon rruga. S'ka pas rrugë as për komunë të Lipkovës, asfalt as kërkun, ah, ty pika e këshin ndreq. Interesant. Edhe unë me një Maqedon hikëm. Kur kemi dalë në Krivinë para Grushincës, para Grushinës, Nal, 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 po thot, kemi ime një lluk. Unë s'e di çka ka, çka. Shuj, po më thot, kur ka ardhë njani vet, krevinën se në ermor, kur të ka rabe, ka të mita që poshtë. E, thash, o, kesh ka i Maqedoni, s'ka gali. O, qua, se në kemi ardhë në Kumanovë, pi ka zonë trenjerit, ki çiklist, po banke maj miri pikeve. Me në bicikletën më dha trenjeri çka duhet, kur ja kam nis, çdo dit kam shku Rregullisht s'kam kshira ka garë. Bicikletë e klubit apo? E klubit, e klubit. Çdo ditë kam shku 120, 130, 150, 120, 100, amo s'kam kshirë a ka gara s'ka. Stërvitjet i kam bërë rregullisht, që s'i ka kurkush ato. Une. Edhe në Ivica Çuliki kemi bo ka 4500 km në mujt, qaj i Zagrebit në Ivica Çulik. A në vit i kam bo 30.000, bile në TV Kumanove kam thonë, ej, tha, një vjet 50.000 ki bo, ja, thash të falsh, unë e dimni s'kam shku ka 4.500 km. Shë, me rrejt, pa, po, kam shku. Mm. 30.000 km në vit, se unë i kam shtu i gjitha. Në vit i bëjshna. Edhe a në vit 30.000 km, se kështu ne, se dimni ishte januar, febrar, ato kanë shku, ato s'kam shku, ne 150, kam shku 60 km, 30 km, më ka ardhë 30.000 km në vit. Edhe tona ja nisa garave, 73-shin. Ma i miri çiklist, hy me njerë, 73-shin u bona çiklist i mirë. Me, Mosha 17 vjeçare. Po 15, jo, 15 vjeçar, 73-shin. E tëna 74 na interesant. Konkurrencën e juniorëve apo të seniorëve? Junior, junior jam kon. Po. Edhe 74-ën junior jam kon stadiumin e Kumanovës, po bëhen garat për shtafetën e Titës. Amo stadiumi a kon plot në korrik. Mm -hmm. Edhe rreth e rreth stadionit çka janë telet ras me njerëz. Edhe Isa profesori bash e di, a kon profesor në gjimnaz, edhe ai trajneri i klubit Kumanovës, Isa im tha ti ki mu bo i pari. Edhe u bona i pari. Si u bona i pari, rrethi i Maqedonisë me në 74 mbas qasajna u bo, e 17 vjeçar pjesëmarrësi ma i rivi, e kam kry garën 20 vjet 30 vjeçar atë tjertë. Edhe kam kry garën deri në fund. Tona është 75, 76, 77, veç në Republikën e Maqedonisë ka marrë pjesë. Veç jo gara ndërkombëtare, veç në Maqedoni, se s'kemi shku, Maqedonia s'ka shku ndërkombëtare, qato vet. Mm. Edhe kur u bon 7 77 e bitisëm garën 15 november e bitismi. Edhe 11 muaj, edhe Shkova te trajneri në 12 muaj. Trajneri thash me më çu në ushtri. Po du me shku ushtarën e të shkoj ta zonë dimrin ishte 77-ën, 78-ën edhe 78-ën në fund ta zonë që kur të vjen 79-ën të marr pjesë në gara. Po më këshir trajneri. po shkon në ushtar, po vjen me shku në gara, edhe në mes e ban kërkush, e lojnë. Më ka çu në Vojnosekë, e majnë men atë një hane a kon ai sekretari e Vojnosekit, e majnë men, 77-a, kimi i mrena, pi thot këtë çiklistit ma çojsh ushtar. Ha, kur e gjet aty, a, tha, pe, ka she peshadi, tha, s'pas ka shti. A më tha, ban me ta nru, tha, vezist, a më du në Zagreb me shku. A një bita në Zagreb u shkoj? Ma nroj vezist. Edhe kam shku be atje, çdo ditë kam nga ka 20 km. Një kapetan bash është interesant, mas 3 mujve, se na ipshin mësim pin 7, deri në deri në 12. Mësim për vezista. Ai kapetani Kishte ardhë me nrru dikan, zare, veç një ditë, a kapetani i vodit tonë shkon. Ka ardhë me, na, me, na, me nrru ata, kur ka hi mrena po thot, pse tha një, një ushtar i vodit tjetër nget çdo ditë mi kish një krugët rrethat. Çdo ditë nget ka 20 km, a vodit tonë s'ka, kur u quajt desetari i Beogradit. Pi thot kapetanit ki është çiklisti Kumanovës i vodit tonë, e t'ju bon qefi be atij. Men e mora vendin e parë në 3000 metre. E mora vendin e parë 1500 metre. Mas asajna, kemi, ka pas gara 5000 metre këtë Kroacia. Gara këtë Kroacia të ushtrijës, në, në Bjelovar. Amo ka pas futball, ka pas kosh, gjitha sportet, 10 ditë kemi nejtë atje, amo në 5000 metre. Kur kemi shku në atje, edhe kjo interesant shumë, ai kapetani jem, kur kishte një adi në mbledhje ato këtë kapetanat, kishte thonë e kam një çiklist nga Kumanova, ka sa e vërteta, ka nga mas autobusit 60 km prej Stamaborit deri në Varaždin. A unë s'kam nga, ku nga ti mas autobusit, kur mund me nga mas autobusit. Edhe ato atona kur kishte thonë ki qashtone, i kishin danë dy grupa në gralë të neve. 22 atleti mi kanë, atë këtë Zagrebit, të Hrvatskës, tre atletë qari që në i lanë para në grup, unë në ditën grup, çiklist. Edhe na 11, ato 11, se me koha ja. Kur ato të tre ato banën parën, unë i pari pi grupës të eme, ama ato kanë nga 5.000 metre, 14.000, asi 14 minuta e 10 sekunda. Unë e kam gra 14 e 22 sekunda. Për, bile maki po më thota, i tha, mu pas konë me ato t'ju bash i pari, jo, s'në bash na i pari, se ato janë konë ma të gatë, edhe atleti qarë, edhe ma të gatë, këtë vishtë në finish më ka përceshin. Unë kam qenë veç të vërtetën me thonë, se ajo, i pari u bash na, po kapetani më ka bo. Edhe, i bitisëm ato garët, kapetani, Këta të ishin vikend, tre ditë, unë tre ditë, së vend pi Zagrebit në Kumanovë. Kur tu nga unë, ai kapetani, kish dalë me ecë në për kruk. Edhe unë, mirë dita, pi thonë, mirë dita, të më farë që vezi shka, unë thash, e di thash a ka, çfarë problemi kije, e di, se ato keq ka ishin lajmëru me shku vikend, Ja, kam problema te shpia, nana e smut, baba e smut, qashtu po këshirë rejt. Thash faleminderit pi mune, s'kam problem, amo valla e që 5 mujve u mërzita, po kam qef me shku, amo unë s'un shkoj vikend, unë shkoj 7 ditë, me mi dhanë. Premten, e mërkura ka ditë, premten tha ti shkon 7 ditë. Kur ai desetari ka ardhë mërkurën i shkruj ato. Për mi lajmërua gjene, mi dhanë edhe mi shlu për vikend. Kur ka ardhë ai bitisi i shkrujti, unë veç kam dalë mas atij. Thash desetari këshiri shka. Mora me tregu ti unë diçka. Unë du me ikë xhumon, premten. Jam natën deri në katër në Strazhar. Edhe du me ikë nja 7 ditë du me shku në Kumanovë. Si të më kërkojnë, dush mi kallzu se ti desetar, dush me ditë. Nga i më ka thonë se ka me ikë, ka me shku në shpi. Kur të vene të më shenin burgi tash. Po më këshirë, tha, parti të unë, tha, më shujt, ta së më shkon. Unë po të tregoj që shto më në kur dul. Po të tregoj që si ti iki unë, elbet, si ti iki, mi tregu ative. Ej, kur ka ardhë vetetën, ai letët, e jemi e katra i shkon. Pilizon, kur e ka rizu, kur e ka qitë katrën, veç po më këshirë. S'pe lixon shti, po më këshirë. Kur ka ardhë unë se katër i kishin lishu. Mm. Ato vikend 3 ditë, mm. unë 7 ditë. Po me e pat, kam dalë faleminderit, thash për ti e ti pa e tregu kapetani se kam ikë, ma por qanë pa lishu. Ja, tha, këtu ka diçka. Hajde se tani. Edhe kur kam ardhur, kur a në Zagreb, ej, mi ka dhonë 15 ditë në gratë që jam ka një katri. 15 ditë. 20 ditë pushimin se ka marrë. Se që ato 7 ditë që kesh, mos ka marrë ne. Ta lanë fund, thash, am pushimin edhe 15 ditët. Kur ka marrë me në klub 15, 35 ditë përpara, e, e, se së nëzishta që atë parë ngarë, në Vodno. Në Vodno, a kon krosi, ciklokros. Kur ka marrë dhe kur, kur trajneri thash, bëma biciklën të shtoj s'pe se kam kriju ushtrinë. 21 vjet e krytë ushtrinë, apo? Në moshën 21 vjeçare. Po 78-ën, 57-ën, e po çashtu. Edhe si ka të thonën, drejtor trajneri i thon bëma biciklën, a rren pushim ke ardh, bitise ushtrinë tona. A ma thash 20 ditë kam ne tonë 20 ditë ushtojnë disa. Hani tha, hajde ma ka dhënë biciklën. Edhe 10 ditë kishte garë, edhe 5 ditë. E i thash unë, s'u du me shku në gara, a bën me nejt për 5 ditë, nashta a më dënojnë, a s'më dënojnë, ama e kam marrë librezën, s'e jam lajmëru në vend, se e kam shti në xhep. Ja, tha, zgozon, tha, se ku me ditë sa të majnë të në burg çojnë. Kur e kam hek librezën, e, këshire ma kur e kam kry ushtrinë, më rone, 35 ditë kam marrë për para, veç, kur e kam këshirë bukficën, se s'qova në rëtë, në në u lajmërova, unë se e kam kry. U që dit, pasha zotin men, ditin vene mora në atë garën atje. A kam ushtru një të ne, Një muj. Një muj. Se atje kam ka, mo atje kam ka për ditë ka 20 km. Edhe mora vine ditë, tana ket, tana 7 e 9 në shkova rrethin e Serbisë, ka pasën atje, e kam këto pin me të parin gjashtin, tër me tetin gjashtin. 8 ditë. Një, 20 shteta. 20 shteta aty janë konën 100 ciklist. Apo me 20 ciklist ma të mirëve kam vrinve. Gjitha gara në për Serbi, në Shqipëri të në shkova natë e katrën. Tona natë e gjashtë në Shqipëri, natë e katrën në Maqedoni, rrethi i Maqedonisë, natë e katrën në rrethin e Serbisë, apet ka pas. Tone se ket me tetë e gjashtë na kanë interesant shumë. Rrethi i Serbisë po mbahet Prishtinë Novi Sad. Edhe kur të njëjtën, se të premten u dash kemi shku në Prishtinë, reprezentacia e Maqedonisë. E të premten po ban telefon të sallon, s'kam pas atë telefon. Ajo Knjigovod që shka është, po më tërë Izaim, Izaim po tërë të njeri, kam i pa. E Izaim tha, unë alu gara se si ishin pregatitën në Shkup, s'po shkojnë. Hej, beno, kam trip të vasht, ka biciklën drejt sot. E i thash ati shka, unë e shkoj në garë nesër, me, me, me autobus. Kur të ve pi Novi Sadit, ma paguj shullën, pi Kumanovën në Shkup, në Prishtinë, pi Novi Sadit në Kumanovë. Ebe mos u ban boda, tha s'lishojnë, a mund me s'lishojnë. Ekipët shkojnë aty. Se ajo sa një ditë garë. Një ditë garë në Evropë s'ka përmes vetëm me shku. Pse një ditë? A mos shkojnë gara ndërkombëtare ka 5 ditë, 10 ditë. Ato s'lishojnë veç ekipa janë aty. Si ta ka marr biciklën dy rrota çantën në autobus në Prishtinë. Kur kam i aty në te hoteli te ku janë ato shka japin çelësin e sobës. I pari shalter i shkon i Beogradit. Sa i merr licencët edhe i thotë jepja çka çkreve, kur unë buja veç një. Po më këshirë, ku i ki tha qerët? Qerët i thash kanë mend Shkup, se si ishin të përgatitëm. Shka vet ja bëdall i vet ma qiti licencën. Ko qiti pushtive, unë që 10 vet jam këtu tha. Kërkan se lishojnë, dush ekip, dush prevoz, dush kejt, ati. Thash ati shka, teri nesër sabah i shkon një klub e, e drunit. Teri nesër sabah që to ka me flet në dnik edhe nuk shkoj. Edhe jam shtri një atje çantën, di rrotlla i pata marrë rezervë. Qysh që më rrotët pi marrë, kurse s'kam kerr. Kur pi shoh në xham atje, po vinë drejtori tarket ato kryesia e garës, edhe trenjerët. Shti në vend se 20 trenjera, kanë ardhë 19, se pa që një s'ka shku. Kur po hinë ato mrena, kur e pash se po vinë, unë çova ulla qëto. Ka një mrena krejt atje. Kur ke po më tha te, bere, bere licencë, a më nuk t'i shojnë. Që e be në mere, i thash, kur po dalin trenjerët mas një një ore, këtë me numrat, se duhet tre numra mi dhanë, mu dib në përmas edhe një në bicikël në ramë. Edhe kur po dalin, kur ka dalë ke i fundit, që ja kanë qitë logva i Beogradit, që e tha të lishun. Mu që dita, po ma jep, pi tha ti jepja qecin të sobës. Ma dha qecin, kam shku, kam shku sil, kam hongër, darkë mëngjes, Kemi hongër, ka edhe kam dalë në 7 dy rrotlla në dorë, atë s'e ban kërkush në Evropë. Hiç s'e ban, se ajo garë ndërkombëtare 5, 6 ditë, 7 ditë. Edhe unë kur kam shku aty në qendër, pe kshiri këtë kerra, këtë kur pe kshiri kombi bullgarëve. E thash ke kombi madh mi merr rrotlat. Kam shku mirë mëngjes pi thom atij trenerit. Mirë mëngjes, a ban më vetë diçka, po? Thash unë s'kam prevozi, thash, a ka mundësi që dy rrotlla dhe çantën me lanë te ju. I tha, sa ja kom mbledhe, tha ti tha i je i Maqedonisë. I, i Maqedonisë tha ti je tha, s'kan të të lishu, u çuni i Beogradit, tha unë e atë lishoj se aj e krin garën, ato në se krin garën. I kish thonë, aj a kon treneri i Partizanit, se 79 për Partizan, kam vozitën, atë kallzova. Po. Ai treneri a kon. Kanë lishu, ej, Bullgarit, hallall i koft trenerit me komp, kur kemi shku e para ata Prishtinë, Për Novi Pazar mos kemi shku ka Mitrovica, kemi shku në në Shmajt, një mal ish. Në mal në kodër edhe mu lishu Novi Pazar. Në atë manin jesin, nëpër kodra jesin kejta, unë kam ushtru këtë nëpër kodër. Këtë bullgarët metën, kur e kam pa, mra, i mas mu kishte, i, i kishte lënë çiklistët e vet. Mu po më përcillke. Kur të më ka përqaf aty në finish me 20 mërrina, pi 50 në grupa, me 20 hina në cilë, Allah të kovë, tha, për në meve, tha, kur kanë ardhë vetë, tha, këshire, shka si mos shkoni me ketë, s'ju pritëm na juve, na ketë e përcjellmi. Trenjeri Bullgarit me përcjell Maqedonisë Kumanovës. Interesante, e s'e ban kërkush atë. A e ka bon, ato ishin kanë të mirë Bullgarët, amo në malore anë zor. Që po ta thom me të shket, kush dojnë në të fole, sporti ma i zorshëm a çiklizmi prej krejt sportave. Ai ai boksi të vetë thotë boksi më i zorshëm. Ai vjen jo. Unë tregoj të vërtetën. 7, 9, 10 mjek të Beogradit, specialistat medicinës, të për sport. Mm. Kanë thonë sporti më i zorshëm është çiklizmi edhe vaterpoli, unë vaterpolist jam. Unë vaterpolin s'e di. A më e dita, e di pse e di unë se më i zorshëm a? Po në sallë kam punu 40 vjet. Gjithë sportet një orë e gjysmë të ushtrojnë. Çiklisti nër 4 orë s'ban kurgjo. A unë edhe 5-6 orë kam shku, ama nër 4 orë, si më të shkojsh, ti s'ki bon kurgjo. Ku ka sportist qetër shka shko 4 orë? Sa kilometra në ditë i ban gjatë Unë i kam bon, i kam bon e përpara 120, 150, 160, çdo ditë, çdo ditë. Ku, ku ke vozit, në çfarë drejtimi? Që është po të kallzoj. Unë në sallë sina në punë. Po. Sallë veshna, në sallë lashna, në sallë kejtë, shkojshna në stërvitje edhe u ktheshna në sallë. Më ujdis në sallë se më pas kanë kështu, pi kush shkosh në unë së në veshna, a di. Pi salle, udha je, rruga jeme a kon shka se ka ditë kërkush atë. Kumanov, kam shku unë, s'ka shk- as trenjeri, atë që çmen trenjeri. Kumanov, Kratov, Probishtip, Shtip, Sveti Nikoll, Sveti Nikoll, Kumanov, udha kon me tokë. Pa asfalt. Çdo ditë. Jo, çdo ditë, çdo ditë ditë. Se po. tjetër ditë kam shku Probçinski, po. klinike. Tona kam shku shka s'ka kon kurkush kur i kam thonë trenjerin Tërgovishte. Probçinski, Klenik, Tërgovishte. Tërgovishte në Serbi s'e di kurkush atë Tërgovishte se ishte mal, edhe pi në Tërgovishte s'shkon më për Serbi, dush mu kthy në Klenik me dalë në Bujanoc. Ati, tona Probishtipin, tona Deve Bajerin, sa kam shku në Deve Bajer. Edhe, edhe një herë kam shku në, në, në Qesendill. 77 në dhe e kanë. Qëllimisht ke shku këto vise malore për po, ushtrime? Po, malore, po malore është problemi shumë. Këtë garët jesin malore që Për shkak të kondicionit apo po. muskujt apo çfarë është? Jo, për kondicion ki ma shumë malore. Se krejt çiklist, pi 100-ve, përmi 30 çiklist nuk jesin malore. Këtë jesin. 3, 4, një grup, atje, tjetra. Jesin krejt, pse zonën malore. A unë në malor jam kon i pregatit shumë i fortë edhe por qatë i, i kam gra shumë. Kur unë këtë parë në grup kam një finish asi gara të forta, ndërkombëtare. Unë kur s'kam me qashtu unë. Një 86, shti ta kallzoj 85. Po, po kthesh mbrapa tash. A, po, 85-ën. 85-ën, 15 11 muj, u bake gara e fundit, Shkup, Tetov, Gostivar, Tetov, Shkup. Edhe kemi shku te trenjeri, premtën në atëherë, tha, dillën, tha, ora 6 me konë klub. A i thash trenjerit, a be unë po martohna, darsëm kam, dillën, shkojnë e mori nuk... Tash është kjo një kaptinë e re. Ditën e diel, ditën e diel. Po, ditën e diel gara. Shkojsh në garë. Ama e, e fundit po, gara. Po, për atë vit. Për atë vit, e fundit gara. Pi thom, Pi thom nënës teme, ati të, të, jo, tha, ti kanabitiste, ti s'ki shka me ardhë n'garë, rri, bitiste, bane darsmën, marto, gotovo. Se ato dillën vishin e marrë krushit, ka dhetë po. kerra me marrë nusën. Unë duhet me kanë me prit nusën në oborr, a unë s'jam në oborr, a më kupton. Edhe unë, Trenjeri tha ti rri s'ka me ardhë, unë kur në, në mbramje, nënës teme, pi thom. A babës nuk po guxon mi thonë? Jo, jo, babës, abe kam guxu, a mos, më zor vi kemi po. thonë, zor. Nënës pi thom, thuj, se na babës tonë i kemi thonë babush. Nëna thuj babushit, mos i shloj kerret para dimetve, se unë kam i shku në punë. Unë s'pi thom As nënës nuk po i tregon se je. Jo, jo nga, as nënës, në punë kam i shku. Mas dimetve të shloj kerret, se na në tetë kemi pas startin atje. Thash unë teri një kthena. Në dimet me shku ato duhet me pi ndonjë kafe, ndonjë. Po. A di s'mujtë të merrem Shumë mirë e ke planifiku, e kam timingun. Edhe edhe kjo interesant shumë, e mramja garë. Kur kemi mrri në atë katunin. A cili relacion? Shkup pi Treskës, po. Liqeni. Shkup, Tetov, Gostivar, Tetov, Shkup. Kur kemi mrri në atë katunin, diçka e thave... Në Saraj. Në, jo, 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 në Grupçin. Grupçin. A kanë termojze pak qështu. Po. Një Shkupit a kanë i fort shumë, senior edhe trenjer a kanë. Kur ai Shkupit, vot, në atë kodrën, unë edhe një velizit që një oraj. I ram, finish, e zonëm, nart. Po këshirë të mazi metën ati, katër çiklist senior, katër junior, a ki juniori po bëhet para Shkupit. Na lishoj ai mi prit atë edhe me na zë. Kur na ka lishu, unë e kam bë atë s'e ban kërkush, veç i kam thonë atij. Veç mas muti. Se ai si dalën rrima, ai lodhet. Bëhet ai i pari, unë i pari. Veç mas mu, ej, kam çu në Gostivar, jam kthy në Shkup, unë i pari, ai i pari. U çudit kur ka ardhë baba vet, i Velezit. Sekretari i klubit vet a kon. Bravo, Bajro ato më thojshin mu, Bajro, Bajrami, mbemnin, Bajro, bravo, si sina mi pravi për. Mara i thash unë gjarin ta bona të pari, na më shti mue, kam unë e garë Kumanovë Sllopçan, qysh bona gjej pari. Po tha, pse s'na ki thirrë neve edhe na vishmi? A më thash atë garë pe ban baba jem, unë s'e kam ba. Kur ja kam kallzu se marë, hej, kanë shku, nuse e marë atë, nuse jam shku te shpia, unë s'jam ati, Ka problem aty diçka, s'ta dhëndri. E, kam shku në sallë, veç jam vesh, jam la. Ka biciklën, drejt te shpia, thash që do më zojnë, ka bunari, ka opaja, ta nali ka në parë, jastikin kanë dhonë për parë. Po. Dhe më thash jastikin t'i thonë, jastikin ta çoj. Me biciklën sa të shkojnë mas mu, të na po. jastikin kur ta mesh. Amo jo, shkova, kur be kshiri, s'kishin shku ala te shpia. Veç kam hip nalt, sobën teme, jam vesh, katin, 15 minuta, veç kerret, tit, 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 15 minuta para kerreve kam shku. Edhe atë betë e kam ba. Se shka s'e ban kërkush. Uh, po prandaj, t'i njoftoj shikuesit, se sa, 45 vjet. 45 vjet aktivën. 1 milion e 200 mijë kilometra. A unë e kam lajmëru në libër 1 milion. Po, a, mos po. ta baj, a 1 milion 200 mijë kam. Është, është kjo një Kjo 1 milion 200 mijë shifër shumë e madhe apo Po pse e madhe? S'ka kërkush në Evropë, pse e madhe? Pse 45 vjet e kam vazhdu sportin? Se unë me pas lon sportin s'u bajsh atë kilometra. Këtu janë këto kilometra janë edhe ushtrime, stërvitje, edhe gara. Po. Gara kam shit kallzoj. 6000 kilometra. Gara jo, ndërkombëtare. Ndërkombëtare, 6000 kilometra kam. Po në Maqedoni? Në Maqedoni, Maqedoni 20 gara, stalno kam qenë i pari diti, i pari diti, stalno kam qenë, edhe i treti ndonjëherë. Mm -hmm. Amo stalno me tre, unë kur stalno kam marrë medalje. Ke qenë edhe reprezentuesi i Maqedonisë? Unë jam kanë i pari për reprezentacionin e Maqedonisë. Unë më i miri ciklist, kam gazetat që më shkruan në telefon. Po. Ma i miri ciklist në Republikën e Maqedonisë. Kam atine garat ndërkombëtare që ke marrë pjesë ma i miri ciklist e, i Maqedonisë, Izaim Bajrami, çlen i klubit Kumanovës. Më shkruan në gazetë Maqedonisë, po. ajo serbisht ka shkruajt, jo maqedonisht. Ciklisti ma i miri i Maqedonisë, Izaim Bajrami. Ka shkruajt aty 13 vend. Ë Çka kanë qenë e domosdoshme, a ka qenë edhe ushqimi për të mbajt kondicionin, pa, për të mbajt formën? Ushqim ti mora me hongër kur dish pi stërvitjeve, se lodhësh. Amo, unë nuk kam hongër në ushqim me shku nëpër kafe, nëpër po. skara, si. Unë kam hongër te shpia, paso, çka kanë maru te shpia. Bio, ushqim. Qa ashtu? E këtu kur jam kanë punë, Pezon jam kanë sabah në stërvitje masdite, aty kam ble veç. Në sallë kam hongër, tëra kur kam shku në darkë kam hongër te shpia. Se, se unë s'duhet me nejtë. Mora me hongër bukë sportisti. Sa bicikleta krejt i ke? Plot. Ndru gjatë po krejt 45 vjetëve. Kam pas Pinarella, kam pas Pinarella kam karbon. Mm. A ka numri 50. Tona, qështi ma në fund 2018-ën, e bleva një biciklet, ala ma e mirë prej kejve. Karbon Kuota. Kur e kam kshirun në Facebook, 6.000 euro i Gjermanisë asht. E kur unë pe kshirin Facebook një shoq i Tetovës. A unë Pinarellën e kishna, ama ai ka ka 50 numri pak i madh për mue, a ki pe veti, e kish qitë me shit, 1.000 euro. U, thash. Pja cingroj ati telefonin, pi thom shoq, a be qaj bicikël 48 numri? Po, tha bash 48, se mu më dash 48. Pinarella 50. Tha shoq këshir çka. A ban be ti me ma dhonë nga 800 euro, se unë s'kam, be kam 200 euro rrogën në sallë. Mi marrë borxh dikun shka atëra një muj, unë e kishna mu. Çka, e i tha, aj ta veti, tha vllajnë tem, se aja kish pu pi Gjermanie. Se ai mora me shit, ai bicikla i vogël për atë. Tre, të lajmëroj. Kur më lajmëru, e tha, ajde merri, tha 800 euro. Thash, a di shka, unë s'muj me ardhë me marrë, unë s'kam kerr, as s'kam leje. Se me pas pas leje, s'ishta ciklist. Se me kerr si të mësohesh po e le. Po i thash, ti ma be mu në Kumano, 20 euro ta paguj benzinin, ti jap 20 euro. Aj ta nesër edhe ma pru. Edhe sot e kam ma, që sot kesh në Bjellanocën në të stërvitje. Sot dola në Bellanoc. Ama biciklën e kanë fëmijët, edhe atë edhe me lënë sportin se shes. Dar ter te ujthart, ter dikun e ipi veshna, shkoj ter aty kthehna. Atë se shes. Uh, garat në çfarë moshe i ke lënë? Jo, jo, po, aktive. Ke shti të tregoj. 79-ën, shkat, nejse, po. pshi pi 90-ën po shkojmë. 94-ën rrethi i Serbisë. Vetëm këtë. E, a ke pas e... mbështetjen nga familja, a ke pas gjatë gjithë këtyre... Po, kur s'më kanë ba, po baba jem s'e ka ditë se çfarë sporti është. Po... Se kish sport i zorshëm i rrezikshëm. Ti çdo ditë shkojsh na poru apo të putën në prasi. Sllupçan si u prit kjo lajmi se Izaimi... Po, bona, unë e këshire, nate treqen e qera klubin Teuta. Po. Edhe në Sllopçan Bravos, ej, janë çudit krejt klubët, kur e bona në Sllopçan garën, i kanë shtin kafe në Sllopçan, i kanë maru me hongër, me pi, kur kun ksha shkojmë na, si kur shkojmë na na për gara në Maqedoni, kur kus t'jep me hongër me pi, shkon garë, e bitis edhe shkojnë te shpia, i marrin diplomat aq, na i shtinëm kafe, kanë hongër, kanë pi. Se kush e ka pagujt ai s'e di. Ne Ajredini i majorëve a kanën, kafen e ka pas. Mm. Evzia kit ka petrolli, a mos ti kush e ka pagujt nuk e di. Apo më kupton. Edhe kanë pagujt, kanë asin, dy herë e bona, 94, 95 në garën. Mm. Garën e bona. Edhe i, janë çudit krejt klubet. Se ku të shkojmë në garë, ku ka garë, s'ka, veç garat ndërkombëtare shka janë, ato është në hotel flen, në hotel hajnë, në hotel kejt, ato nga mo kësha janë ditë, tri ditë. Në Evropsko prvenstvo me shku, ato s'japin, ti shkon një ditë tash, a e pagun vetë hotelin, vetë me hongër edhe dhe në Evropsko prvenstvo. E, a gara e fundit ndërkombëtare, 2014, 57 vjeçar jam konë, në rrethin e Kosovës. Ej, 20 vjet, 30 vjet ciklist. Unë 57 vjet, një italian ish 50 vjeçar. Kimi nise etapa e parë pi Prishtine ka brana për Gjilan, Ferizaj, Jashince, etapa e para. Mm -hmm. Kur kemi hip te brana, italiani hipin kerr u dorëzu në malore, se në malore janë zor. Në malore jesin kejt, si mos ishe përgatitur, malore janë zor. Unë këtë malore kam shku me të parën grup. Edhe kam kry garën, Pi 60 çiklistëve i 29 në plasmanin e përgjithshëm, pi 60-ve edhe kam mirënjohje pjesëmarrësi ma i vjetër. E ajo e fundit gara kon ndërkombëtare, ato ka marrë 2014, 2020 e mora të parin vend, më të një veç. Që kam diplomë. Shkon në ndër gara? Jo, mo nuk shkoj. Nuk shkoj. Pa, A këto është vetëm për rekreacion? Është rekreacion tash. Sa me thonë shkoj, Sa, çfarë moshe je tash? Tash jam 68 vjeçar. 68. Sa kilometra i ban në ditë stërvitje tash? Tasha? Po. Po që sot shkova në Bellanoc, i ka 40-48 km. Jo. Jo. 48, ashtu. Në, në, 20, në, në. 24, 24... 22. 22 ishte? 22, 42, që, që. Po, po, se 54 në Gilan, se edhe në Gilan vetë kam shku une. Ama si vetë s'kam po, dalë. Po, po ndin lodhje? Po, valla, se s'kam shku dimnit, drejt me thonë, normalisht po shkon ma lodhja. Mm -hmm. S'po shkon, se kush ka shkon. Normalisht po shkon, normalisht. Vazhdojmë te 79-shi, viti 1979. Po? Garat që fillove ti në... Po ajo 79-ën që e tregova, po më doket atë nëpër Serbi. Po. Nëpër Bosne. Mm -hmm. E mhm. tregova atë, pi, një, jam konën pi 100 ciklistëve, i 23-shin plasmanin e përgjithshëm. 540 km kam kalu për e, 13 orë e 56 minuta e 36 sekunda. A Ivica Culiki, kampioni i Jugosllavisë, ka kalu 12 orë 50 minuta e diçka sekunda. Një orë para tij jam konë. E qaj ciklist ka kalu ka 4500 km. E, shte harrova këtë 79-ën, këtu në Kumanovë, po mahet Kubi i Jugosllavisë. Pi te Shamicevi, Sveti Nikol, Shtip, Sveti Nikol, Kumanovë, Shkup. Edhe e dishna qaj Shkupit, se e ngrejnë me kerr. Si t'ike, në pe, Pezo kur kemi ardhë në Termajzën për Pavlishence, ike ajo në do do s'ko, e kam zonë. Edhe veç mas atij, se e ngrejnë me kerr, edhe e ngrejtën pata na, kish pas na fak. Kur jemi kthy pi Shtipit, Sveti Nikol te Oreli, më shpërthi guma. U nala, unë ai shkoj. Kur grupa po vjen çaj ja 30 ciklist. Parën grup, qaj Ivica Culik ja kanë këtë garë. Mm. E Sllovenisë ka pas këtë janë kanë të fort për kubin me ardhën. Unë tak janë nalë, një shkon një ciklist i Kumanovës në grup, trenjeri me kerr i shkon aty mas katki. Unë veç a nalë trenjeri, vak, vak, rruthën, ma më roj, shku në to. Si ta kam shkel me në Dobroshan e kam zonë grupën. Kjo a konë shumë diçka interesant. E kam zonë kam ik, edhe kur kam hi nëpër Kumanovë, ai s'kishin Kumanovë. Pse? Kejt Kumanovë kur kam hi ku duhet me shku. Kejt, bravo Izaim, pse ari policin e bajnë mera, po, po. policin dëgjoni te, te ka që supermarketi shkon. Bravo Izaim, ti ka i pari. Unë pe di si jam i pari ka shku, ama atë kishin çu pi te traktorska, drejt te pazari, drejt në autoput, edhe kur kam dalë u maroke autobani atëre. Kur kam dalë ne, ato punëtorët. E, e, tha, ja kish çel ai ndihmja e shpejt, xhamin ja kanë gjitë për dore e çoj me kerr aj. Më ka zunë ato. Unë e veç po shkoj kur kam rritë te Putarina më zonë sekretari i federatës. Shka i të baba i zajmë, tha, që tha edhe ato është edhe Arsovskin e zajnë. Shka? As ti se zajnë, thash. Veti qëto punëtorë çka të kallzojnë. Ndihmja e shpejt e ka çu para dhe ja kish gjitë kerrit, mara e ka çu, ej. Shujt i shkoj, edhe i dyti në mërrinë agjene, që edhe kam fotografi aty, kur e zuna vend e ditë. A i pari, a unë unë pas konë i keq, veç e lajmërojsh ka pas të ditë Beogradit. Ej, ndihmja e shpejt e ka ngre. E dirë se këshin me nenë. A në Maqedoni janë, për qatë Maqedoni s'ka ciklist. I ngrejnë me kerr. O sho, që unë e kam pas të utën, s'kam ngrej me kerr. Pse? Po si ta ngrej me kerr, ai nuk shkon stërvitje. Si dush be vlla, ushtro me kerr, s'ka hati me kerr. Ashtë atë Maqedonë t'i ngrejnë. E, një herë të kallzoj, në dhe të 95 për Teutën. Kemi shku, Prilep, Bitol Prilep. Ta kallzoj, kjo interesant. Unë i kish në atëre 37 vjetë. Ma i vjetri ciklist. Edhe kam ik solo, pikeve. Kam shku në Bitol, jam kthi te prap, kur kam rrinë para Prilepit, do krivina e, për mi në Prilep, dy vetë në zonën, trenjeri i Velloemit, një ciklist i Velloemit, një i Velezit. Nëse më zonë, krivina ke, ai Kumanovës i Velloemit të bëj pari, unë i diti, ki Velezit i treti. A unë 37 vjetë, ata kanë 23 vjetë. Ma i vjetri ciklist. Edhe nejse, u ba, unë s'pe di se i ka ngre me kerr, i kish ngre me kerr. Kur kemi shku mas dy javë në Shkup, ka ardha i Velezit. Bravo, si Zaim, tha, evo ti ruku, që dorën, tha, që ai tha na ka ngre të dyve me kerr. E që kam shi, ha, kryin të poshtë të ditë. Pa, a, pa, një herë, shit ka gjë edhe këta interesant, në për Serbi, rrethin Serbisë, në atë katrën. Ishte aja garë pi, pi Kralevës, një mal, në Zhicë edhe me i Zlatibor. E në qatë para, para, në qatë parën termojze, hikëm një 30, kur Unë i kish në atëherë 37 vjet. Unë edhe një Kumanovës metëm shkum 30. Edhe po shkojmë ndihmja e shpejt. Hajde, hajde, po thot më na ngrej me kerr. Jo, pi thom ati. A ish msheh një grue, sëdik edhe një burr në mal. Atje nalt, në lluga. Moj thash, na kthejnë te prap. Këtu sa më qeni. Tha, hajde, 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 hajde. Ej, veç tak. Krejt dorën, kur kanë dalë pi malit e kam shlu në dorën. E shlova. A më kanë pa të veç e atë zonën, kur e ka pa edhe ai lishoj, kur kemi shku i kemi zonë plot çiklist për udhe. Unë e ke. Pasha zotin, në ditën grup, u bo një grup me 30 çiklist. Kur kam shku atje në finish, pi 30 unë i pari, ama ato një 20 kanë shku për para që janë konë. Pi 30 i pari, ka ardha e Sëdika e, e Serbijës, Sëdija, gruja. Pi thot ati, nesër ti për këtë sebeb këti ki me marrë pjesë, se këtë të ke mos të ngrej, ti dëshe mu ngrej. Ajo Sëdika i tha. A, Mirë, ku, ku e përmendë këto, këto, për këto gjana diskualifikohesh. Dhe u e kthejnë te prapë mos ka garë, u bitiset gara. Po, a, ka refer apo kush e Ka be refer, po këtë be, po në ditë çiklisti tikin një jecin si përcjell be referi, i përcjell Po, për para po, grupën. Referet për para i përcjellin. Po, e, mund ta kuptojnë, a ka kush tregon, kush njofton. Jo, jo, a gjithë s'u ngren, ngo. Në Serbi, Shqipëri, Kosovë s'pe di. Ku jam konë në Bosne, s'ka gjë me kerr. Kush merr pjesë, duhet me Po kjo nuk është sportive. A në Maqedoni, veç ma... Nuk është sportive. I tërheqin, i tërheqin, i tërheqin me kerr. A mos ban me kerr me tërheqje. Pse, ti e tërheq, ama shkon në trening të na. Thot, a, unë me kerr. Pse me shku në stërvitje? A unë kam shku rregull në stërvitje. Kur s'kam kshirën, a ka garë, a s'ka. Ato të njëjtë i kam ba unë. Edhe drejt me thonë, u gëzova shumë kur më shtinë në punë e 79, kur kesh i diti... A, kush të punësoi? Shti të tregoj. Kur, kur kesh i diti në Kupin e Jugosllavisë, 79, në Shkup. Mm. Ka ardhë Borçe Belja, a konë sekretari i Sofkës. Po. Izaim tha, bravos, ti tha, kur çelet salla, ki mu konë i punësum sallë. Ej, pasha zotin, 80 në oktober, me, e pari a kanë e mërkur, 31 do me thonë 30, si shkon e martë, më kanë thirrë trenjerin sot. Izaim shko tha në Sofk, Borçe edhe Dushki po të sekretari i federatës, se, sekretari i Sizit, a konë Siz za Fizika Kultura. A Borça sekretari i Sofkës. Te, po thirrin edhe në punë me shku në sallë nesër. Kur kam shku atje u gëzova be në gjatë shumë be. Shkova Izaim qetha çelësin, asnjë s'ka kanë punë. Se efte mu se me tetën çelke salla. Ma dha në qe çelësin nesër vin katër çistaçka ma me rom ka ishin kanë. Me pasu një ditë, tri ditë kanë me pasu sallën, se sëkush ka ndreq, plum ka pas, a di, mora me pasu. Ti i kshir ato në atë e pastrojnë krejt, një tri ditë kanë me pasu, a katër ditë, a sa të pasu. A di be sa janë gëzu me mu ato, si kam shku mi kshir be ato, i blejsh na... Sa vjet, 40 vjet punove, ashtu? 40 vjet, 40 vjet stash, kam pas. Edhe e bitisën kejt, edhe mu kanë falemenderu ato pastrusët, e i tha. Ka na qojnë, këtë na ven për mas ato me kshir, pse s'po punoni, pse po rrini, pse po... S'ke ardhë me na kshir be. Sha kam jo kshir, ju duni 4 ditë keni me kryat punën e juve. Pse me ardhë me kshir? Kryni ju punën, edhe gotë e kanë kry, i marrësh na kafe, me unë u çuditqin kur kus na marrën kafe. Që bar në sallën e di, Pink Pantheret kur kishin koshar, janë çmend maqedont. Se ato me kombi bishin Pink Pantheret, jo parandikë shkanë. Me kombi bishin pi pallonke, pi kamos. Edhe ishin me na dimën, te unë ishin sopë. A ban me tha mu me ne këto, ato maqedont. Se ftofta gjenes, është ta shule këto ne. A po do kafe me të maru? Po më këshirë. Veç e qosh na i marajsh na kafe. Kish na kafe në kasetën, kish në tak, tak. Plot i ka maru, aty që më ka thonë atë, ej, ka shkojmë na, çka i qojmë fëmijët, kur kus na ka maru be kafe. S'fa ka qas be fshar njeri be ti kashe. Është e vërtet, Izaim. Edhe unë kam qenë në atë kohë gazetar i ri, kur i përcjellsha garat të ndryshme në sport, Po, basketbol, po, qartë. bokse. Ti ke qenë gjithnjë aty vigjilent, sidomos ata që i njihshe, po edhe që s'i njihshe, i ofrojshe kafe, çaj. Ketë po, po, ka maru, i ka maru gjinve. Edhe njerë e kam pas edhe maki më veti, tha, ki pas dhe njerë problem në sallë. I thash, po. Ej, 89-ën, 88-ën, kanë demonstratet në Kumanovë. Po. 89-ën ka ardhë Shqipëria me lujt basket, sallë. Mm -hmm. Edhe unë kam ip në atë tribinet që janë, ati Ullazi shka, i, imja gjene, mm. kam ip aty unë, kur ka një Shqipërisë, kur janë çube ato, mi shajt, 300 vetë, ato jo ketë mm. publika, ato 300 origanta, që shka në po. shka shajt, e të merë që të. Si që kam këti dhe unë t'i shajta. Veç e nea që një thash, keve për jashtë kam ju qitë. Amo s'më tutën 300 vetë, se shqiptari thotë më tutën. S'më tutën, më respektun, pse shqiptar, pse sportist, pse në sallë. Ja nus be Qemali i Trashit, diç be, aja po. kanë aty, kur ka harë, Allah, ko be zajmë qysh gëzohemi, thonë, se ai ka përcjell në për bashkimit. Po. Ai di ai qysh shkon ajo ne, Allah, ko qysh gëzohemi, thonë. Po. Më respektun një fjalë, më kanë thonë, be, një saat ka në Shqipëria, zonës jam kanë. Ke pas autoritet? Po, a pse be sportist? Sa, sa herë ke qenë sportist i vitit? Plot e, këto, kam unë diplomë shekullit 20 të federatës çiklizmit. Kam mm. diplomë 50 vjetorin e çiklizmit, 40 vjetorin, plot diploma kam, as isha ka thonë, sepse unë e kam vazhdu. A si ta lish mos japin atë diplome. Apo më kupton? A unë mm. të në 2018 aktive shumë vetë be. Kush e ban be atë be? Shumë une çka kam bon s'ban kurkush. Po, sa ke qenë aty ke kriju edhe shoqëri me sportista ndryshëm. Plot, plot. Një, një herë interesant a konë, ej. Po. Pe tregoj edhe ketë. Pulu, kosharka po luhet, kur kanë ardhë tre vetë, na po rrim, tre, dy maqedonë në sobë aty, edhe ala që kanë shtu në dirë ta gjenartë. Po pregaditemi me nishu, kur kanë ardhë tre vetë, valla i kishin pas atëherë, ka një 65 veta. 2020-ën. Mm. Kanë ardhë, jo, më herët ka kanë 2018-ën, kanë ardhë, e tha që vesmi diçka, na jemi pi, pi Vranje, djali jonë lun për Gjevgjelinë, ka mundësi me na kallzu ku nxjerrën biletat, shkojmë t'i nxjerrim tri bileta, ato më që thanë, që atje është biletanica më tonë, ato të dalën mas ative. E, e, hec ka thash. Hec ka s'ki me pagujt biletë, ti je misafir për mua, hec ka unë ju shtim rejnë, hec me mua. E kam shti be ati, thash që të unë jo, që të ulet kryetari i komunës Cici. Vit që të ju unë, se që djali jo që ati ulet. Se ato kënena misafirt, ato të mrena ulet, ma të ma tonë. E, kur i kam shti në sallë, thash si të e dikush diçka, te unë e vini këtu në sobë. A be të vesta, shka janë ato nacionalist për ato, thash Maqedon janë. A shka jeni ju, shqiptar, Allah të kombe, tha. Allah të kombe, më kanë thonë. Më kanë përqaf me të, të tretë. Uh, kur përmende nacionalitetin, ka pas edhe sportista kulmor që kanë ushtru, kanë stërvit në atë kohë. Po, po, ka pas. Si në boks. Po, unë shka po thom, një orë e gjysmë gjitha sportet kanë pas stërvitje, a çiklizmi... Rexhep Jakupi, ka krejt, krejt, ka qa, krejt, be, po. krejt, krejt, kanë pas. Po ka qenë edhe goxha interesant edhe Prishtina kur boksonte me Kumanovën. Po, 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 a be krejt unë i kam kqyr aty, krejt me koncerta, me loja, me krejt. Edhe unë për qatë e di se çiklizmi a ma i zorshëm, se për mi një orë e gjysmë s'ka stërvitje kërkush. Se unë i kam shkrujt, unë jam kanë punë, e kam shkrujt, po të pjesë i kam thonë. Se shkruj ka ti trening, pi që ka që ka që. Ja kam bitis që jetë ka një. Shef ke qenë aty apo? Portier ben, portier. Po. Amo ke qenë kryesori aty në atë sektor? Kqyre shka, Kryesori ka pas, amo, unë ma kryesori pi kevi jam konë. Me të kallzu ala diçka çuditesh. Çka kam banë në sallë s'ban kërkush. Mira kam, unë veç mirë kam banë. Ndërkohë, për gjithë karrierën tënde, pa. Po. suksesit e tua, kolegu Jordan Paçkov të ka kushtuar një po. një libër, një monografi, Izaim Bajrami, veteran në dy rrotulla. Po, qashtu, qashtu. Çka paraqet kjo për ty? Kjo sukses i madh për mua është kjo. Libër, si, histori. Si e ke ndi veten? Shumë mirë. Edhe ai më tha vetë te Pilari të net, e njoh në Paçkin, po. e zdravo, ka sa i mirë si, e tha, po du me ta shkrujt një libër ti. Unë i thash, a mu këshire shka i thash. Sa pare kushton se unë s'kam pare. Mm. Edi, Hajde be e këshirmi, ai Kolja, që ka punu me mu në Novë Zeland tash, e ai pat ardhë. Edhe kemi shku shti në ambëltore, të Shaibi, ambëltoren, po asin po vojmë, pi tha ma be, sa pare, unë, shti, ku e di sa lip, ku ai Kolja më boni shu, shu ti, shuj, shuj, Edhe unë shujta. Zare, ban vaki, unë s'pe di, shti s'më ka thonë ai, ban vaki ke ka shujt pa pare, a e ka pagujt për qatnicën. Mm -hmm. S'pe di shti, se a di pse, 100 libra mi shkrujti. Mm. E tona, kur i sosa krejt i, i daktisa librat. Met veç një për mu te shpia. Po, uh, Izaim, a je knaqur me këtë, uh, A i ka sjell gjithë ato suksese tua ata janë në këtë libër? Çka ka në këtë libër e ke lexuar? Ka mujt ka, amo ka mujt ma mirë më bo. Amo s'm ka shku mu me një, me ja dhon 71-shit slikën e biciklës. Po. Me ja dhon 73-shin, me ja dhon ata, me ja dhon keq ata. Ato amo me ren mi po. pas ujdis ajo super a kon, amo s'm ka shku me një, ai më tha, hajde më theri në te shtëpia shkova, shpjegova. I kallzojsh na di për gara, pra ama edhe ka ditë, a mund ja kallzojsh ato çka janë interesant, çka si ka ditë. S'e ka ditë, ato i ka zojsh noni. E që që ajo? Po tash, kur veç je veteran po. i ciklizmit, e ndihmon klubin apo ndonjë klub jo. me federatën e ciklistëve, ke kontakt? Une Marrë, kërkojnë kontakt prej kam, ty ama jo, une Ndonjë sugjerim, ndonjë ndihmë, kërkojnë ndonjëherë? Jo, nuk kërkojnë. Edhe se kam nijet me majtë klub. Muj me qelë klubën e. Po. Ama jo. S'du me majtë klub. E pata 3 vet, 4 vet e pata e parë se nuk shkon. Ma mirë për rri hurt. Se e vzia këtë ka petrolli, mi këtë benzin, bravo si koft. Edhe ta përmeni edhe këtë, Sabri Po. Shmeki, halal i koft, 84 kam shku në zira, gjetë ka stanica ku e ka pas zirën, Po. 200 mark mi ka dhënë. Unë e veç për ati 200 mark që kam lip, s'kam lip pare kërkun. Mustafa shkam nimojke, Mustafa Limoni më nimojke se për kryetari i klubit a kanë diçka pak, edhe e vzia benzinin. Qato, a veç 200 mark kam shku i kam lip, mi ka dhënë i blevat kompleta për çeklist. Ë, çka çfarë çka nevojitet, çfarë garderobe për gara? E për tresët, bermudat, Po. qasi, ka Kushto- kacigën. kushtojnë këto, A, jashtë? kushtojnë, kushtojnë. Që? Ti 50 euro. klubi ti ka ble gjithmonë? Por apo? para këtë klubi Kumanovës Po. i ka pas. Kumanovës, Kumanovës mm -hmm. klubi akon. Ama më mshelë në atë dishin Kumanova, e të në përqatë e qera në atë treshin unë. Po pastaj prapë u hap ë, Vellom, po si ishte? Tëna, jo, e, e qela, tëna, tatë e shtatën, e mshela shkova, ndenda shkopa është një klub. Mm -hmm. Tatë e shtatën. Ama t- ka shumë mirë të aj treneri, bravo si kohë, më kanë respektu, më kanë këshirë. Ama kishna pak problemin, pi Kumanovë dash kemi shku me autobus në Shkup, të na pi Shkupi ato më çojshin me kerr. E të na u ktheva në Vellem. Mm. Ati bare këto vishna në Kuman, Kumanovë vishna, i pësha në kerr, më çojshin gara, ktheheshna. Në Vellem jam kanë 10 vjet. Pi, i mëra, po 10 vjet. Pi në atë tetën, të 2018. Në Vellem jam kanë. Zem jemi ka fundi, Ka fund, po ha? rrumbullaksojmë. Ka ende diçka që të kujtohet, që të mban mend? Ke pas ndonjëherë ndonjë problem, vështirësi? Kur të kam, po qaja sham ka zonë gjumin erë, kur kam E, dalë juve. Po tregoj këtë? Ha? A se ka zova? Jo, ma tregove kështu para Ah. emisionit. Po, dim, natë, e, 77-ën, kam shku në stërvitje në Deve Bajer. Jam kthi pi Deve Bajerit, ciklist në Mladën Agoriçane, po shkojmë për klinikë. Unë e me ato në klinikë. Pi, klin, a pi ati ka klinika Në Bujanoc. i merr në Bujanoc. Po. Kemi shku, jemi kthi, kur kemi ardhur në Mladën Agoriçane, trenieri me motor. Mhm. Na ka kthi, ajde u kthy në klinikë të klarë. Aj, se ka ditë që jam konë Deve Bajer. Kam shku kur jemi kthien, këtu në te kjo, së më java rushti, para Starana Guriqit ajo Po, çka është. Rajkova Kuqe. Jo Rajko Kuqa, jo atje pi- Drag- Pelic, Dragomance. Dragomance. Po. Në termoj zakon pak Dragomanca, mbeta unë mos shkoj ke. Pin gjashtë sabat deri në di, hej. Shku në ato ke. Trenjera s'm kish pa, la sa motor për para këto për mas. Kur ka shku aty në klub trenjeri, ej, ku më Zaimi? O, i kish, kur ishin kallzu ato. Oj, Zaimi a kanë deve bajer. Edhe në klinike ka, edhe shtia pet klinike, 870 km i kam ba. Pse s'ka kallzu ai se kishna krite prap? Veç kam shku në klub shoq. Jam vesh, kam blet gjymës buke, një çokoladë do tamël, e kam pi, në kinën e predak e kemi pas klubin. E kam pi, e kam hongër atë, si të kam ra me flet sati, dhe gjymës a kanë, tërë në gjashtë. S'kam mujtë me shku Slupçan. Sa ke bo kilometra më së shumti brenda një dite? Po që qajo më shumë, 270, 77 e 94, Për, për sa orë? 8 orë. Edhe 7 94 në rrethin e Serbisë pa të me shku, kemi shku katër çiklist. Kumanov, Tetov, Mavrov. Edhe Mavrov, Kumanov i mi kthi. Edhe qajo 270, tjerët s'kam shku as 200, 180, pi 180 te poshtë. Shikues të nderuar, ja ky është heroi i ciklizmit, heroi i cili për 45 vjet ciklizëm ka bërë hiç më pak se 1 milion e 200 mijë kilometra. Çdo kush do ta ketë zilin, të përgëzoj. për Faleminderit këtë që karrierë. tash edhe një pe tregoj. Po, Ka dal ligji i penzijës për sport s'ka penzi, unë si vet kam e marr. Po. Që? Pse? Ligjin e ka prun Zaevi për mua. ashtu? E, po, 2018-ën e bëna shok. I hipshna lajka. Edhe ai shak kam pasur në Facebook e ka lexu, edhe ka dalë në televizor tha. 2018-ën. Kush i ka tha 40 vjet aktivën sportist? Kush ka 5 gara ndërkombëtare, diploma medale, me dhonën sport ka penzi. Ai ka shujt ati se ai kolja më pas shujt ati plus i zaim ti e duhet sheti sport ka penzi me dhon 45 vjet. Keti ka lexu ato. do ligji, a mos kanë ditë me pru ligj, që e kanë, gabim e kanë ba, ani pse ministri e kanë. E kanë pru ligjin, 10 federata mi dhanë nënshkrim. Ej, Mua duhet federata e çiklizmit me dhanë. Ti e duhet federata e futbollit, çka i e, ai qet. E çishtini, kur shkova në me vasin, kur e ka shujt ai trajneri, ai trajneri, sekretari i federatës së çiklizmit, pin 73-shin te në 2018 aktiv, a ashtu s'ka asnjë në Maqedoni ka 30 vjet. A ta garantoj me çka dush. Unë e kam ba. Edhe kur kam shku te i katri me dhënë nënshkrim, tha unë s'muj me dhënë nënshkrim se i kam dhënë dy vete. E ja di çka i kam thënë. Këtë keni me shku në burg. Këtë në burg keni me shku, se nuk ka asnjë 45 vjet, 40 vjet. Unë e kam ba atë bet, kurkush s'e ban. Që janë, kanë një mshilë. Ka problem. A, kur pritet të, të eh, zyrtarizohet pensioni? Çishtine, çishtine, jo që ajo shakon në avgust, në avgust po. mi shlu lutjet. O, çishtine, oglasi ka me dalë. Më kanë thonë mu pja gjene një, kur dalë oglasi më lajmëron. E shloj mollë. A di se unë mu pas kanë 39 vjet, se shloj lutjen ka 30 vjet si mos t'i kem. Po njeri që ka punon 15 vjet si mos t'i ket, ai se merr penzion be. Ai ligja me 40 vjet. Edhe 5 gara ndërkombëtare, unë kam 11 gara ndërkombëtare, 5. Edhe se lishoj mollë, lutjen unë se lishoj penzi me pas 39 vjet. Ato kanë shlu me 10 vjet, me 20 vjet, i kanë dhënë shkrim, ashtu i kanë më përgjigjet, ato kejt. A këshire, çiklizmi kur të më japi mua, shti çiklizmi i përgjigjet edhe unë. Jo krejt. Ashtu ato krejt federatat kanë më përgjigj. Pse kanë pse i dhënë shkrim? Pa e mu më ka thonë që ti dash me këshir. A dash me shlujt ai te ti? Në familje ka, ka trashëgu dikush çiklizëm? Ku? Te ti? Jo, jo, veç unë, jo. S'ke dash ti as. Që djalin e kam pas, ama unë s'kam dash djalin me shti, se i zashëm kish porta. Se kam shti. Unë që mendoj ati, po, po shkon pallon, po shkon atje në rrugë, ku është, ka është, jo. I zorshëm, ama e ke ushtru me pasion. Unë in këshire, Zoti më ka rujt. Ti të shkojsh një milion kilometra, mos me ndodh asnjë problem nëpër rrugë, me kerra, me shka s'ka pas, ama jam rujt shumë, edhe kam këshirë kur jam kthy pi Pallonke unë. Dy herë jam kthy kryen te masa ka kerr, e kam laku. Se një herë e këshirë se sheh vët, ta më shon kerri. Që, katër vetë i mitën në Shkup, çiklist, katër vetë, po. për tri vetë. Duhet me rujt me çiklizëm shumë. Veç anën e gjatë maj. S'ka ti në midis të të putit me shku. Unë në gjatë veç për s'kajnë veç shkoj. Hiq, jam rujt shumë edhe Zoti më ka rujt. Se shumë letë është, a pa a konë shkume. Jo, jo, s'po shkruke si mos ta shkrim vetë. Zajmi ishte kënaqësi që të pata mysafir. Faleminderit, faleminderit. Të dëshiroj shëndet, sukses dhe dhashtë Zoti e fiton edhe pensionin sportiv. Sado kudo pak dy pensione jetësore dhe Ajo 30 mijë dinar dhe 23 gjim se kam. Po. Di vet, na jemi po. jetojmë si bilbil. Po. A ka me marr? Të dëshiroj pra një. Se veç me forca, veç si ta hekin ligjin, s'un e marr. A që ki po. ligj ka është, mu më takon. Të dëshiroj që të realizohet Faleminderit, faleminderit. Që të takon. Faleminderit. Shëndet dhe jetë të lumtur në Faleminderit, inshallah, pet bojnë emision ndonjë tjetër. Patjetër. Se shti e kam lënë pak si përpara si po. ves s'po shkoj më në stërvitje në Gjilane më tonë këto. Po. Pak e kam lënë. Shikues të nderuar, ishte ky Izaim Bajrami, çiklist 45 vjeçar, pra gara aktive 45 vjet. Fitues i çmimeve të shumta, reprezentues i Maqedonisë, pjesëmarrës në gara të shumta ndërkombëtare dhe hiç më pak se 1.200.000 kilometra të kaluara. Mirupafshim me episodin e radhës të podcastit Fol. Mirupafshim. Faleminderit.